Me rastin e hapjes së sesionit të ri parlamentar, presidenti i Republikës Bujar Nishani ka dërguar një mesazh ku i uron punë të mbar politikës dhe deputetëve të parlamentit. Në mesazhin e presidentit të Republikës, ai nxit kampet politike në parlament që të gjejnë një konsensus për të realizuar 12 rekomandimet e nevojshme për marrjen e statusit kandidat përpara daljes së raportit të përparimit të Komisionit Evropian për Shqipërinë. Ne jemi në prag të festimeve të 100 vjetorit të shtetit, shprehet Nishani në mesazhin e tij. Çast ky shkyn në historinë tonë. Ky çast përkon edhe me një rrugëtim që kemi nisur prej disa vjetësh, ai shumë të dëshiruar dhe që të gjithë bashkë e konsiderojmë si alternativën e vetme, integrimin evropian. Nishani e konsideron kuvendin e Shqipërisë vendin e debatit, konkurrencës, paraqitjes së pikpamjeve alternativave, por edhe të konsensusit dhe vendimarrjes. Numri 1 i shtetit shqiptar e përfundon urimin duke i siguruar deputetët se tek institucioni i presidentit të Republikës do të gjenë një partner të besueshëm, të orientuar thellësisht te kushtetuta dhe ligji në realizimin e sfidave mjaft të rëndësishme në këtë 100 vjetor të pavarësisë.